Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në Ridebate, edicionit 5 të kampionatit kombëtar debatit, i cili edhe këtë vit organizohet nga organizata Libërnetik, në partneritet me Kongresin Rinor Kombëtar dhe Ministrinë e Arsimit dhe Sportit. Ky aktivitet gjithashtu nuk do të ishte i mundur nëse nuk do të kishim mbështetësit tan kryesor, sikurse janë Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqipërinë dhe Agjencia Kombëtare e Rinjes. Si dhe titulli, Tirana European Youth Capital, e cila ka alokuar një fond të caktuar pikërisht për të mbështetur mendimin kritik tek të rinjt e shkollave të mesme. Sot ndodhemi në Sarand dhe jemi përballë dy shkollave, Hasan Tasini nga Saranda, përshëndetje, mirë se keni ardhur, dhe shkolla Bido Seiko nga Konispori, përshëndetje. Mirë, ju e dini që formati debatit ka në qëllim pikërisht zhvillimin e mendimit kritik, por nuk do të ishte i mundur nëse nuk do të kishim një juri që mbikëqyr pikërisht vlerësimin e asaj çfarë do të ndjekim sot. Sot me ne kemi Eliverta Munçë, e cila vjen për të 5-tin vit radhës në rolin e gjykatës, pjesë e organizatës Libërnetit, si dhe Gjinxhet Madhi, ish debatues në shumë formate të ngjashme me Ridebate, por edhe koordinator programi në titullin Tirana European Youth Capital. Po kështu me ne është edhe Urime Sena, pjesë e shoqërisë civile e World Vision Albania. Faleminderit që jeni me ne sot. Mirë, rreth parë dua t'ju falenderoj për mikpritjen dhe dua të falenderoj padyshim Bashkinë e Sarandës që na ka ofruar edhe mundësinë për të zhvilluar sot debatin këtu. Po ndërkohë do të fillojmë me debatin dhe do të fillojmë me debatin e parë, debatin në nivel grupi. Kështu që do të ftoj një nga anëtarët e skuadrës së Hasan Tasin për të bërë përzgjedhjen përse e përket temave të paketave kërkimore në globin në Crown e Might. Pa emocione, ju urojmë fat. Po s'ka problem se nuk e din çfarë ka brenda. Të lutem ulu, afro të mikrofoni që ta dëgjojmë edhe temën, kur ta lexosh. Turizmi ndikon negativisht në mjedis. Pra, tema e parë do t'jetë turizmi ndikon negativisht në mjedis. Pra, sa ndikon zhvillimi i turizmit tek mjedisin? Do të ftoj tani një nga anëtarët e skuadrës Konispolit, pra Bido Seikos, për të bërë përzgjedhjen përse i përket rrjet të kujese dhe të asilën globin, qëndrimit që do të mbajnë dy skuadrat në debatin e parë. Pra, Konispoli do tjetë kundër, ndërsa në rastin konkret, shkolla Hasan Tasin do tjetë pro. E hapim dhe rulin tjetër për çështje transparencë. Pro. Mirë. Jemi në rregull? E dini që formatit tani do t'ju jap mundësin të përgatiteni për 7 minuta. Normalisht në një ambient tjetër do kishit më shumë mundësi për të lëvizur edhe më komoditet, por sot jemi pak ngushtë, kështu që shifeni ju të arsyeshme pak krijuar konfuzion edhe çrregullsi në kohën përgatitore. Mirë, kështu që nga ky moment keni 7 minuta kohë përgatitore. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë.
Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Giuseppe Cati per Mistura. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Giuseppe Cati per Mistura. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Giuseppe Cati per Mistura. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Thank you.
Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Io sei cadito per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Person. Okay. Mirë, jemi rikthyer, koha përgatitore ka përfunduar. Është momenti tani që të ndjekim debatin e parë, debatin në nivel grupi midis dy shkollave, Hasan Tasi nga Saranda dhe Bido Seiko nga Konispoli. Keni një minutë kohë ndërhyrje maksimale për secilin nga antarët, pra secilin nga antarët duhet flasin në këtë debat të parë. Nuk lejohen ndërhyrjet sikurse kemi thënë në bazë të formatit, kështu që unë ju uroj shumë suksese dhe filloni nga momenti që do t'ju jap okay skuadra që mban qendrimin pro. Përshëndetje, quhemi Piro, jam nga shkolla Hasan Tasi në Sarand, edhe në këtë temë debati unë mbaj qendrimin pro. Atëherë, meqense zgjodha edhe vetë temën, edhe do thoja që ne si Sarandiot edhe si nxënës Bregdeti që jemi, do doja të flisja gjithë ditës nëse më jepej mundësia për se si turizmi ndikon negativisht te qyteti jon. Atëherë, mund të vëmë re gjatë këtij sezoni veror që prej 4 muajsh mund të vërejmë një ndotje shumë të madhe në sezonin turistik, jo vetëm të tokës, por të ajrit e detit, që është edhe pjesa më e bukur e qytetit tonë. Mund të marrim si shembull të nesërmen që do të bëhet dhe çelja e sezonit turistik, mund të vëmë re që kemi dëmtim të madh të ajrit, ndotje masive, apo dhe një aspekt tjetër për shembull të resurseve tona natyrore, të cilat gjithmonë presojnë një shformim masiv gjatë këtyre sezonit, sepse gjithmonë njerëzit e shikojnë si diçka jo të tyren edhe gjyja e parë. Faleminderit për argumentin tuaj. Jam Klara nga shkolla Bido Seiko Konispol dhe mbaj qëndrimin kundër temës. Turizmi është një degë ekonomisë e cila sjell shumë përfitime dhe pikërisht për këtë arsye të gjitha qeverisë shqiptare në çfarëdo lloj kohe e kanë pasur prioritet.
Pse them kështu? Pasi kanë ditur vet punësimin, sektorin e shërbimeve dhe ka rritur të ardhurat. Këto përfitime materiale na ndihmojnë të përmirësojmë ato mjedise që më parë pamundësia s'na kishte lejuar, ndërsa përfitimet kulturore na mësojnë me mendësi dhe sjellje të reja në mënyrën e trajtimit të mjedisit. Ndoshta nuk do të harrojmë kur sikletin kur kalojmë dhe hedhim një letër në tokë, ndërsa një turist e hedh në kosh. Turizmi na mëson të menaxhojmë duke ruajtur dhe zgjeruar potencialet natyrore. Ka shumë mënyra se si ta mbrojmë mjedisin, nëpërmjet politikave të mira. Le të shohim pak fqinjetan të cilët kanë shumë vite që merren me turizëm, por ata kanë gjetur mënyrën e dur për ta zhvilluar atë duke ruajtur potencialet natyrore. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Martin Shameti, vim nga gjimnazi Hasan Taseni Sarandës. Pavarësisht se turizmi është një nga degët primare të ekonomisë, kjo nuk e justifikon faktin që çdo vit, thuajse gjatë sezonit veror, kemi një dyndje të madhe të popujve, si nga turistët të huaj, si edhe shqiptar. Kjo përveç se negative nuk shkojnë në një gjë pozitive, pavarësisht se mund të kemi përfitime siç e tha dhe parafolsia që ndikon në punësimet e të ardhura, kjo nuk do të thotë se ndikon pozitivisht në mjedis, pasi çdo ditë thuajse shikojmë letra të hedhura në rrugë, mbeturina, në det, në çdo vend ku mund të kalojmë. Gjithashtu do të kap një pikë që tha parafolsia që zhvillojmë aspektet kulturore. Unë nuk shikoj domethënë ndonjë zhvillim të madh kulturor në këtë aspekt. Faleminderit. Përshëndetje, ju falenderoj për argumentin tuaj. Unë vi nga një qytet i vogël, por me histori të vjetër, nga Konispoli. Në qytetin tim ka ndërtesa 300 vjeçare, por me keqardhje më duhet të konfirmoj se janë në një gjendje të shkatëruar. Përse po ua përmend këtë argument në komentin tim? Po ju asjell si shembull se çfarë ndodh kur kultura dhe pasuritë nuk shfrytëzohen. Ne po dëgjojmë në mënyrë të përsëritur se mjedisi është ai që po dëmtohet vetëm nga turizmi. Por në qoftë se ne do të kujdeseshim shumë më mirë për këto banesa, ato nuk do të ishin në këtë gjendje. Nëse banorët e qytetit tim do të kuptonin se mund të nxjerrin fitime prej këtyre banesave, ato do të ishin në një gjendje shumë të mirë dhe ne nuk do të shkatërrojmë këtë pasuri qindra vjeçare, sepse në fund të fundit turizmi i qëndrueshëm përkufizohet si turizmi i cili respekton mjedisin, njerëzit lokal, udhëtarin dhe trashëgimin kulturore. Në rastin e qytetit tim, mjedisi do të ishte shpëtues nga turizmi. Faleminderit. Përshëndetje, quhem Meneda Gjidede dhe vim nga shkolla Santa Stini Sarandë. Atë dëgjova me vëmendje parafolsin tim dhe dëgjova që tha që vjen nga një qytet i vogël me shumë kulturë, të cilat nuk janë përdorur mirë. Ne nuk thamë se është vetëm turizmi që ndikon, domethënë është turizmi ajo që ndikon negativisht, është një prej faktorëve që ndikon negativisht në mjedis. Dhe gjatë turizmit e di mirë që të gjithat dhe të gjithë i shfrytëzojnë më së miri për të i shfrytëzojnë më së miri gjërat e tyre për nevojat e tyre dhe për përfitimet e tyre, dhe pavarësisht se turizmi është një sektor i ekonomisë cili ka shumë anë pozitive në ekonominë e një vendi, dhe duke qenë se edhe neve jemi një vend turistik, atëherë mund të them se në kohën e sezonit turistik. Përshëndetje, quhem Klantin Zote, vi nga shkolla mesme bashkuara Konispolit. Për të vazhduar argumentin tim, po i referojmë disa të dhënave të Instatit, të cilat tregojnë se në vitin 2018 në Shqipëri kanë hyrë gati 11 milion turist, ndërta 5 milion ishin turistë huaj. Kjo e përthyer në përqindje të thotë 15.8%. Ju lutem, le të vazhdojmë ta përthejmë këtë rritje në para 3.771 miliard lekë. Sa nevojë që ka ekonomia jone brisht për këto para. Ato para mund të shkojnë investime në vendet e punës në të ardhra më të mira për familjet. Por si rrjedhoj do të rriten edhe në shërbimet në dobi të mjedisit. Njeriu ka prirje të kujdeset për çdo gjë që i siguron para. Ndaj, në qoftë se ne shikojmë turizmin si diçka fitimprurëse, ne do të kujdesemi më shumë për të dhe mjedisin ku ne zhvillojmë turizmin. Ju faleminderit. Atëherë, përshëndetje, unë jam Albion Memushi, nxënës në shkollën Hasan Tasini.
Pa dashur të përsërit, unë vetë vi nga një qytet i vogël siç është Saranda dhe duhet përmendur fakti që popullata e Sarandës, nëse bën një krahasim midis sezonit veror dhe sezonit dimëror, le të themi, është në përpjestim goxha të vogël. E pse e them këtë për të theksuar faktin se ekziston një boom i turistëve në momentin që hapet dhe çelët sezoni turistik. Dhe pa dashur të hedh poshtë faktin që jemi vetë ne që ndoti mjedisin, nuk mund të hidhet poshtë edhe ai tjetri që edhe turistët luajnë një rol shumë të rëndësishëm në thonjza për të ndotur mjedisin dhe për të preku dhe pjesën ekonomike dhe të bumit që mund të pësoj ekonomia që e përmëndi dhe parafolësi, do doja të thosha që turistët kryesisht, duke qenë se jemi edhe një qytet i vogël, ndonjëherë ngjendemi të papërgatitur për sa i përket gjithë atij numrit të lartë turistëve që vijnë në qytetin tonë. Dhe në mënyrë të tillë ndonjëherë mund të ju falenderoj. Mund të më thoni ju lutem kur merr më shumë vlerë natyra? Turizmi më sakt, kur merr më shumë vlerë natyra? Kur merr më shumë vlerë një lagun, një pyll? Kur vizitohen apo jo? Kur mbrohen? Turizmi mundëson vizita në zonat të mbrojtura kundrejt një pageste. 18% e sipërfaqes të Shqipërisë është e mbrojtur. Marrim shembull Parkun Kombëtar të Butrindit, i cili përveç se është një park arkeologjik, është edhe një zonë ligatinore me florë dhe faunë të pasur. Ai mund të vizitohet kundrejt një pageste. Kështu ndodh edhe me syrin e kaltër. Sipas disa të dhënave të cilat na vijnë nga faqja alpturizm.com, tregon se vetëm ekoturizmi në 5 vitet e fundit në Ballkan ka sjell $250 bilion fitime, ku 80% e këtyre fitimeve ka shkuar për investime të këtyre zonave të mbrojtura. A nuk është e mrekullueshme kjo? Unë nuk mendoj se ka mënyrë më të mirë për të siguruar financime për të mbrojtur mjedisin. Faleminderit. Përshëndetje, jam zënësja Sara Gojaj nga Gjimnazia Hasan Tahsini. Dëgjova me vëmendje këndvështrimin tuaj, por përmendimi tim duhet parë dhe këndvështrimi tjetër. Turizmi, dim që ndikon edhe ndotje në ajrit. Përse ndikon ndotje në ajrit? Sepse, dim që turistët kur vinë në qytet, duan të lëvizin për para atrakcionet të ndryshme të qytetit që vizitojnë. Kështu që shumë vende ndodhen dhe në largë dhe në distansat të mëdha, dhe u duhet të lëvizin me automjete të ndryshme. Normalisht një pjesë do lëvizin me transport publik, por ama ka rritje edhe të numrit të makinave, sepse shumë turistë marrin automjete me qera. Rritja e numrit të makinave sjell edhe një rritje të dioksidit të karbonit, të dioksidit të sulfurit, të cilat janë ndotës të ajrit. Pra kemi një rritje të ndotjes të ajrit në qytet. Faleminderit. Sara, faleminderit për mendimin që ti shprehe. Ne si Skuadër ju kemi paraqitur disa argumenta me peshë për turizmin dhe do vazhdojmë ta bëjmë këtë deri në fund të këtij debati. Përvoja e vendeve të tjera na ka treguar se është i mundur zhvillimi i turizmit kur kemi një menaxhim të dur të mjedisit. Ju do bëni pyetjen si mund ta menaxhojmë ne mjedisin. Duke klasifikuar atë në 1. Në zona që ruaj statu quo-n e tyre. Pra cilësia e mjedisit aty nuk duhet të ndryshojë për asnjë arsye. 2. Në zona që nuk lejojnë keqësimin minimal të mjedisit, duke shtuar infrastrukturë apo ndërtesa të tjera. Dhe 3. Në zona që ndalojnë zhvillimin e turizmit për të sjellë rigjenerimin e mjedisit. Një planifikim i mirë do të na mundsonte një turizëm të zhvilluar dhe një mjedis shumë të shëndetshëm. Faleminderit. Shëndetit gjithë, quhem Letësia Bërxha, vi nga shkolla Hasan Tahsini. Falenderoj për argumentin që dhe, por pyetja qëndron në faktin e ndotjes akustike. Të qenurit në orët e vonat natës përbën një element kryesor ku mund të shtrihen diskoteka dhe lokalet e ndryshme, ku muzika arrin dhe stadet më të larta. Pra, të gjumurin në këto kushte, krijohet një kaos akustik për të gjithë banorët sarandjot, dhe kjo patjetër që sjell një mosgjedhje të qetësisë dhe të harmonisë familjare apo asaj individuale. A lejohet kjo shqetësim për gjatë një sezoni veror, i cili mund të shtrihet për gjatë 3-4 muajve, por ne po shohim që dita ditës turizmi po bëhet gjithnjë më elitar. Faleminderit. Të falenderoj Letizia për argumentin, por mua vetë personalisht më ka motivuar të mendoj në mënyrë pozitive për turizmin, një ngjarje konkrete e ndodhur në qytetin tuaj Sarandë. Në verën e vitit 2019, palumbaret e Sarandës morën nismën për të pastruar vijën bregdetare Sarandë Ksamil. Me ta, u bashkua dhe një grup turistësh nga Holanda, të cilët dha një kontribut shumë të çmuar.
Në fakt, ne jemi mësuar t'u hedhim fajin turistëve për ndotjen e mjedisit, por ata pastruan detin nga mbeturinat që hodhëm ne. Kjo ngjarje jo vetëm që pasqyroi kulturën e tyre, por më bëri të kuptoj se nëse ne kemi dëshirën e mirë dhe edukatën e duhur mjedisore, ne mund ta ndihmojmë turizmin të zhvillohet duke e mbrojtur mjedisin. Përshëndetje, unë qëmë Janela Januzaj dhe vim nga gjimnazia Santa Sine Sarand. I falenderoj për mendimin tuaj, por nuk mund të them se ndaj të njëjtë me ju. Do të të parashtroj një fakt që i cili tregon se turizmi ndikon negativisht në mjedis, dhe kjo është përzgjedhje e blu të Alpeve Shqiptare. Të huajt, kryesisht, turistët të kryesisht të huajt, vinë dhe blejnë toka në Shqipëri me çmim relativisht të ullët dhe i përdorin to për të ndërtuar kryesisht hidrocentrale dhe një rast i tillë është në Valbon, i cili ka prishur gjithë asetin e bukurisë së vendit tonë. Dhe mund të më thoni, ne përshkatrojmë gjithë vendin tonë, resurset tona natyrore, vetëm për turizmin. A ndikon kjo negativisht në të? Të falenderoj për argumentin tënd, Jonela, por ndryshe nga ju, nuk po ndigjoj vetëm probleme që shkatrojnë mjedisin, por askush nuk po më propozon një zgjidhje. Po asigjeroj unë një, ekoturizmi, i cili është vlerësuar si një model i qëndrueshëm i turizmit. Por pse është një zgjidhje? Për disa arsye. Ai grupon tipa të ndryshëm rreth një nocioni të përgjithshëm, që është mjedisi natyror. Ekoturizëm do të thotë turizëm natyror, aventurier, i përshtatshëm. Ndërmjet ti, ne jo vetëm kemi mundësinë të gëzojmë potencialet natyrore të një vendi, por edukohemi t'i respektojmë dhe ndërgjegjësohemi se kemi një marrëdhënie të ndërsjellët me mjedisin e duhet të kujdesemi për të. Ekoturizmi pretendohet të jetë një nga segmentet e turizmit i cili po rritet gjithnjë më tepër në nivel global. Nga shumë ekspert, ai po shihet si çelësi ekonomik i mbështetjes dhe mbrojtjes së natyrës. Mos ndoshta është momenti që dhe ne t'i japim prioritetin e duhur? Përshëndetje, jam Natalia Murtaj nga Gjimnazi Hasan Tasini. Atëherë, pasi dëgjova të gjitha opinionet dhe mendimet e parafolësve të mi, do të doja të thoja se i respektoj të gjitha ato, dhe gjithashtu të shtoja disa mendime dhe të mijat. Atëherë, si fillim, si që dim, turizmi përbën një sektor të rëndësishëm të ekonomisë, dhe kjo gjë nuk mund të kundërshtohet, por nuk mund të kundërshtohet edhe faktin se ajo sjell një ndotje të madhe si të tokës, të ajrit edhe të detit. Dhe gjithashtu u përmend edhe se ekonomia sjell një rritje të madhe të buxhetit ekonomik dhe atij neto të shtetit ton, por mund të shtojmë se jo të gjithë punonjësit që punojnë gjatë verës dhe gjatë këtij sezoni turistik janë të vendit ton, ashtu siç ndodh në Kambodxhë për shembull, që në vend të punonjësve të ati shtetit, do me thënë, marin punonjës të huaj. Dhe gjithashtu, përveç kësaj, përdorimi materialeve dhe i ushqimeve nuk meret nga vend. Së pari do doja të falenderoja të gjithve për argumentet tuaja. Ju kam dëgjuar me vëmendje, por nëse do t'i vendosim një peshore avantazhet dhe dizavantazhet e zhvillimit të turizmit në mjedis, jam e sigurt që do t'a anonin nga avantazhet. Përse them kështu? Sepse së pari zona turistike na sjellin të ardhurat dhe këto mund të investojmë në mjedis. Dhe ne mund të edukojmë veten tonë nëpërmjet ekoturizmit. Së diti, shembuj konkret na kanë treguar se turistët na sjellin shembuj pozitiv në kulturë. Së treti, ne duhet të bëjmë një politikë të mirë turistike duke marrë shembuj nga vende pozitive. Së katërti, ne duhet të bëjmë politika të mira menaxhimi dhe të bëjmë një bilanc ekologjik për mjedisin. Së fundi, në këtë mënyrë do të kemi një turizëm sa më përfitimtarës dhe një mjedis sa më të shëndetshëm. Ju faleminderit. Faleminderit juve, një duar tërkitje. Mirë, unë ndjen mirë, nuk e di. Do të thonë, më pëlqeu debati, ishte shumë i mirë në nivele të kënaqshme, padyshim. Vlerësoj pa dyshim faleminderit punën që keni bërë juve, por nuk do të ishte mundur kjo punë edhe ky zhvillimi juaj personal, nëse nuk do të kishim mësuesit tanë që janë këtu mbrapa nesh dhe po na ndjekin përgjatë gjithë sesionit të debatit, kështu që një duar tërkitje edhe për ta. Faleminderit që keni sjellë nxënës kaq të mirë, të edukuar dhe të respektuar. Mirë, do të vazhdojmë tani me debatin e dytë, debatin në nivel lideri. Në këtë debat ju e dini do të keni një përballje prej 2 minutash ndërhyrje për 4 ndërhyrje totale.
Nga skuadra e Konispolit do të kemi Klajdin, mos gaboj, nga skuadra e Hasantasinit Emin, Emi dhe Klajdi. Mirë. Tani do të ftoj Klajdin, bëj përzgjedhjen përse i përket temave spontane. Angazhimi i të rinjve në politikëbërjen lokale është justifikuar. Pra, angazhimi i të rinjve në politikëbërjen lokale është justifikuar. Kjo është tema, do të vijemi tani të përzgjedhi qëndrimin pro së kundër. Po do t'ja u përsërisu. Emi do të mbaj qëndrimin. Pro, përsëri. Pra, skuadra e Santasimit e përfaqësuar nga Emi do të mbaj qëndrimin pro, ndërsa skuadra e Klajdit, Konispolit, pra shkollës Bidoseko, do të mbaj qëndrimin kundër. Tema është angazhimi të rinjve në politikë bërjen lokale është justifikuar. Pra, angazhimi, oke. Okay. E keni të qartë, do në të ashtoni, t'ja u përsëris dhe njerë? Oke. Okay. Angazhimi të rinjve në politikë bërjen lokale është i justifikuar. Pra jemi pro angazhimit të rinjve në politikë bërjen. Është në rregull? Kini parasysh gjatë debatit të liderëve, ju mund ta suportoni njëri tjetrin, pra liderin në këtë rast, por sigurisht duke bashkëvepruar në grup, me shënime apo duke i kaluar argumenta që ju ishin të arsyeshme. Në rregull? 7 minuta. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Me veprat antike rrëfejmë mrekullitje të parë tanë kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë të kun fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Pra ndaj unë jam uani. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uani. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Giusecca di Permisso! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Me veprat antike, rrëfejmë mrekullitje të parë tanë kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë të kun fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Pra ndaj unë jam uani. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uani. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë.
Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Io si accade per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Io si accade per questo volo! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Io si accade per questo volo! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Mirë, jemi gati tani për të ndjekur debatin midis Emit dhe Klajdit, përfaqësues të shkollave Asantasin e Emit dhe Bidoseko Konispol Klajdi. Shumë suksese, 2 minuta kohë, 4 ndërhyrje në total. Filloni tani.
Atëherë, për sa i përket temës angazhimit të rinjve për politikbërjen lokale është i justifikuar dhe unë mbaj qëndrimin pro. Atëherë do të thoja që deputetët e rinj, ministrat e rinj kanë sjellë një zhvillim tepër të skajshëm në shtetin tonë. Atëherë nëse marrim parasysh ministren e re Bora Muzhaqin, themi që ajo ka pat një ndikim të madh, një pjesëmarrje të madhe sidomos dhe në këto qendra sociale rinore që un kam qenë tepër aktive. Atëherë do të thoja që në këto qendra rinore kanë vënë re që arritë kuptoj që vetë rinjt kërkojnë një avancim të moshave rinore. Pse do e thoja këto? Atëherë në shtetin tonë kemi vënë jo vetëm në shtetin tonë, por edhe në shtete fqinje tona në Ballkan, Bullgari, Rumani, kemi vënë re që të rinjt nxiten që të ikin larg, duke marrë parasysh edhe veten time që synoj të studioj jashtë shtetit. Atëherë do thoja që kush është inteligjenta e këtij shteti? A jemi ne ajo fryma e re që do të përparoj shtetin nëse ne do të largoheshim dhe nuk do merrnim pjesë në atë politikën e cila do na ndihmonte që të ecim përpara? Kush do ta bënte? Emi, faleminderit. Unë jam dakord që ne të rinjt kemi vlerat shumë të mira si inteligjenca, guximi, por ne të rinjt kemi ndryshuar vlerat. Unë vlerësoj të rinjt idealist si që ishin ata të rinjt e dhjetorit të vitit 1991. Por ama ti vetë e thej që dëshiron të largohesh nga vendi. Ne të rinjt sot duam të largohemi, ne kemi ëndër Gjermaninë apo Europën. Ne nuk kemi ëndër të rrim në vend. Dhe këtu bazohem dhe në disa statistika nga një pjocër që është bërë nga qëndresa qytetare, ku tregon se vetëm 17% e të rinjve besojnë në politikë dhe 71% prej tyre duan të largohen nga vendi. Ju po thoni që të rinjt duhen të angazhohen në politikë, ndërkohë vetë ata duan të janë bathin. Çfarë do të thotë kjo? Të angazhohesh në politikë do të thotë ta duash vendin tënd dhe të bësh sakrifica. Por mua më vjen keq që e them këtë, por ne nuk jemi të tillë. Ne nuk jemi sakrifikues për vendin tonë. Faleminderit. Ju falenderoj për qëndrimin tuaj, por nuk do thoja që jam plotësisht dakord me atë që ju thatë. Atëherë, ju thatë që ne të rinjt kemi ndryshuar vlerat e vendit. Atëherë, a do të merrje ti pjesë në këtë debat nëse ne do të sillim ndryshim të vlerave të këtij vendi? A do ishim ne nuk pjesë e këtij debati nëse ne nuk do të sillim ato ide të reja që do të sillin ndryshim në shtetin tonë? Nga ana tjetër, ju përmendët që vetë ne të rinjt jemi ata persona që duam të largohemi. Atëherë, duke marrë shkasë edhe nga vetja ime, do të pyesja se pse duam ne të largohemi? Kemi nevojë ne që të qëndrojmë larg familjes tonë, larg vendit tonë, larg vendit ku jemi rritur, thjesht se shteti jonë mbase nuk na ofron ato të drejtat që ne të marrim pjesë në politikë bërjen, siç ju thatë. Atëherë, nga ana tjetër, ju folët edhe për statistikat. Atëherë, pse mos jemi ne ai ndryshimi në statistika që vetë shteti jonë të marrë pjesë në politikë nga vetë të rinjt, sepse mund vëmë re që të rinjt ndryshe nga ata persona që mund të përfaqësojnë tashmë parlamentin, kanë atë synimin që të kenë të mshojnë një rëndësi më të madhe tek vetë ne të rinjt dhe jo tek moshat më madhore, sepse mendoj se punësimi edhe mjaft shkasat të tjera të vendit tonë kanë patur një rëndësi mjaft madhe, por nga ana tjetër të rinjt nuk kanë patur atë rëndësi në duhur që duhet ju kushtohet. Faleminderit. Faleminderit edhe njëherë, Emi. Unë ju thash se ne kemi ndryshuar vlerat tona, por jo vlerat e vendit. Dhe pjesa që unë marrë sot pjesë në këtë debat, nuk do të thotë se kjo më bën mua që mos të ndëroj të shkoja shtetit. Ne jemi dy adoleshent, dhe si dy adoleshent e njohim mirë njëri tjetrin. Ne jemi si sfungjeri që imitojmë dhe thithim çdo gjë. Apo s'është kështu? Ne imitojmë më të rriturit, imitojmë mësuesit, dhe nëse ne bëhemi pjesë e politikës, ne do të imitojmë politikanët e vjetër. Një statistikë përsëri nga qëndresa qytetare thotë se 37% e të rinjve mendojnë se politikanët tanë janë të korruptuar. Dhe besoj se asnjëri prej nesh këtu nuk dëshiron që të bëjë nesër debate si që zhvillojnë ata në televizione, por duan të bëjnë debate si që jemi ne duke zhvilluar tani. Dua të shtoj dhe rastin e Hillary Clinton, e cila në librin e saj autobiografik ajo ka thënë se ka filluar të merret me politikë që në moshën 16 vjeçare. Cila është Hillary sot?
A nuk është ajo një nga zonjat më të fuqishme në politikën botërore? Ajo ka kandiduar dy herë për presidente të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ishte ajo politikane që shpëtoi Kosovën tonë. Nëse ne duam që të merrem në politikë, ju mendoni se ne, në qoftë se merrem në politikë, do i rrisim vlerat tona, por unë nuk mendoj kështu. Faleminderit. Atëherë, si fillim doja t'ju thoja se sa po përmendët që ne jemi ai sungjeri që thith jo vetëm dijet e mësuesve, imitojmë të tjerët, po nuk mendoj se jam e të njëjtit mendime ju, sepse ne nuk imitojmë njerëj, ne jemi vetë forca jonë, jemi një frymë e re e cila do sjellë ndryshimin në vend. Ne kemi idet tona, apo jo? Përsa i përket Hillary Clinton që ju thatë, më duku më shumë si kur ishte një propozim për mua dhe jo për ty. Atëherë do ju thoja që e ardhmja ishte pikërisht Hillary Clinton, e cila filloi në politikë në moshën 16 vjeçare, apo jo? A ishte ajo një vajzë e re e cila solli ndryshimin e gjithë Amerikës dhe që sot mbahet mend dhe madje është vendosur te bust në shtetin ton, apo jo? Prandaj do ju thoja që pikërisht siç ju thatë, mendoj se Hillary Clinton, një vajzë 16 vjeçare që solli ndryshim të madh në Amerikë dhe që e bëri Amerikën atë që është sot. Faleminderit. Atëherë faleminderit Emi, mbase nuk u shpreha sakt e rasti Hillary Clinton, por ajo vërtet ka marrë pjesë që në 16 vjeç në politikë, por nuk ka përfaqësuar partinë demokratike që ajo përfaqëson sot për të bërë kandidate për presidente. Ajo ka qenë me partinë republikane. Dhe pasi ajo maturua, ajo pa që kjo parti nuk i plotësonte idealet e saj dhe shkoi në anën e Partisë Demokratike. A nuk është ky një rast ku ne të mësojmë se ne të rinjtë jemi ende të pamaturuar dhe ne të rinjtë nuk dim se si të ndajmë të mirën nga e keqja? Faleminderit. Mund të themi që së fundmi të rinjtë kemi patur atë, ne të rinjtë kemi patur atë vëmendjen e nevojshme që duhet, edhe them, mendoj se 18 vjeç, si që jemi ne tani, mendoj se kemi mjaftushëm atë potencialin që ne t'japim ato idet për shtetin të cilat mund të qenë një ndryshim, mbase ne nuk kemi atë pjekurin e prindërve tan, apo deputetve që në përfaqësojnë në parlament, që janë mund t'jenë mosha mjaft më të mëdha, por mendoj se ne ofrojmë për shtetin ato mendime që ata nuk i japin dot, sepse ne, siç e thashëm më parë, ne jemi një frymë e vendit. Ne jemi ajo që do sjell ndryshimin, ajo frymë e cila nuk do ndryshoj vetëm politikën dhe ndikimin e të rinjve në politikë, por madje edhe turizmi, siç thamë më parë, një zhvillim mjaft të madh ekonomik për shtetin tonë. Por edhe tek e fundit, pse jo politika jon të ketë pjesëtar disa të rinj si puna jon, që mbase jo të gjithë duan të largohen nga shteti, edhe unë nuk është se kam një dëshirë të madhe për të larguar nga shteti, po thjesht këto janë mundësitë që krijohen, sepse ne të rinjt mendoj se nuk është se janë munduar që të na japin atë peshën e duhur që të marrin pjesë në politikë apo edhe për të ndryshuar vendin. Faleminderit. Atëherë faleminderit përsëri Emi, më pëlqeu këndvështrimi që i dha temës. Por unë po të bëj një pyetje shumë të thjeshtë. Në cilin ka partiak vendoset nëna ose babajt? Pse ta bëj këtë pyetje? Sepse në momentin që ne pyesim një të ri se kë mbështet si parti politike, ai që detyrisht zgjedh ato parti që kanë dhe prindrit e tyre. Pra kjo do të thotë se ne të rinj jemi, siç u thash pak më lart, nuk jemi gati për të bërë zgjedhje si këto që janë zgjedhje të mëdha, do t'i quaja unë. Ne ndikohemi nga prindrit në zgjedhje. Dua t'i përmend për Brexit në Britaninë e Madhe. Besoj se e keni dëgjuar apo jo. Në të morën pjesë 76% të popullsisë në votime, ndërta vetëm 36% ishin të rinj. E dini pse u përmenda Brexit? Jo për t'ju treguar se pjesëmarrja e të rinjve në politikë nuk është vetëm e domosdoshme, por jetësore. Dua t'ju përmend edhe për fushatat, ku ne të rinj
Kemi parë shumë të rinj që mbushin sheshet me banderola, mbushin mitingjet në fushata, por kur mbaron gjithë kjo fushat, ata të rinj nuk pyeten më. Të rinj janë thjesht dhe përdoren thjesht si një numër. Ne të rinj duhet angazhohemi, ne të rinj nuk duhet angazhohemi në politikë bërje lokale, sepse ne nuk jemi një numër. Unë nuk jam një numër, unë jam Klajdi. Faleminderit. Mbarua. Duart Okide. Mirë, ju përgëzoj që të dyve, ishit shumë të mirë, pa dyshim. Është gjithmonë surprizë kur vjen në qytete që ndoshta janë larg Tiranës. E dim që Tirana ndoshta ndonjëherë krahasohet me Shqipërinë, pra i gjithë vëmendja është përqendruar atje, por ndonjëherë arrojmë të kuptojmë dhe të zbulojmë edhe vende të tjera, sikurse është Saranda apo shumë qytete tjera që Ridi Bet u thon. Prandaj ne kemi gjithmonë dëshirën që t'ju bëjmë pjesë dhe e shohim të rëndësishme që Shqipëria mos jetë vetëm Tirana, por të jetë gjithë përfshirëse. Jemi shumë qytete, jemi 61 bashki, kështu që ju falenderoj vërtet për mendimet edhe për argumentat që sot. Mirë, tani juria do të bëj vlerësimin, kështu që unë me mirë kuptim do t'ju ftoja të gjithëve të dalim për jashtë dhe do të rikthehemi pas. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehen mrekullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uani. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Giuseppe Cagati per questo gol! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehen mrekullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uani. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori,
Benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitjet e parë tan kanë krijuar sheku më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitjet e parë tan kanë krijuar sheku më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë.
Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam marrë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam marrë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli segati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo. Përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell derat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam marrë. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë.
Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli spiegati con questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli spiegati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli spiegati per questo volo. Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë.
Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per visto! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Gli scaccati per visto! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shefi më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë duhet të ndaj historinë e vendit tim e të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan One. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rrjetin tënd, rrjetin më të mirë.
Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Io se cade per questo volo! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive, për vetëm 99 euro në vit. Tivo, më të mirët, brënda dhe jashtë fushë. Për mua, krenaria më e madhe është zbuloj dhe përcjell vlerat historike të qytetit tim. Në kryeveprat antike, rrëfehem rregullitë të parë tan kanë krijuar shekuj më parë. Sot, çdo epokë më rinë tek unë fare thjesht. Unë dua të ndaj historinë e vendit tim me të gjithë. Prandaj unë jam uan. Rrëfe historinë e qytetit tënd me modelin më të ri të gjeneratës Samsung Galaxy A33. Eja, merre në çdo dyqan uan. Kombinoje me planet Ultra Unlimited dhe përjeto rjetin tënd, rjetin më të mirë. Signore e signori, benvenuti a bordo di questo volo. Io se cade per questo volo! Super gol! Një gran gol! Festo dhe timene, 90 Tivo, përfito paketën më të plot televizive. Mirë, jemi gati tani të zbulojmë edhe vlerësimin e jurisë. Para se të mësojmë edhe pikët, ju dini që kjo është faza ku nuk kemi një të eliminuar, pra nuk kemi një fitues apo humbës, kemi thjesht pikëzim. 32 skuadrat me më shumë pikë do të kalojnë në fazën tjetër, fazën e preeliminatoreve që do të jenë të pranishme në Tiranë, pra do të kemi 16 debate. Shfera për ju? Mirë, spari për gëzime për realizimin e debatit, ishte debat shumë i mirë, duke që kishte përgatitje, dhe për këtë ju falenderojmë dhe ju motivojmë që të vazhdoni të punoni akoma më shumë me përgatitjen për debat. Megjithatë, do duhet të themi dy fjalë pak a shumë edhe për nivelin e debatit, sepse pam një diferencë mes debatit parë dhe debatit dytë. Në debatin e parë kishte një koordinim shumë të mirë punën në grup, kishte një rend logjik të argumentave dhe një, si më thënë, kundër përgjigje nga njëri ekip të ekipi tjetër dhe një nisje e mbyllje logjike nga të dyja ekipet, kështu që për gëzime, për në punën e ekip të dyja ekipet punuan shumë mirë, ndërsa diferenca tek debati i dytë kishte një lloj mos përqendrimi tek tema. Si me thënë, duhet a keni parasysh edhe në debatet tjera, të lexoni mirë temën dhe të kuptoni mirë temën, sepse me të kuptuar temën, ti mund të ndërtosh argumenta që i shërbejnë debatit edhe forcojnë sigurisht depozitat e tua në debat. Prandaj, kjo është një gjë që përmirsohet dhe në vazhdim është shumë mirë që ta keni parasysh, megjithatë siç e tha dhe Niku, në këtë fazë është fazë pikëzimi, kështu që nuk do kemi një humbës ose një fitues, kemi thjesht mbledhje pikësh për shkak të dyja debateve, pra të gjithë skemës që ne kemi, që është një skemë shumë komplekse, që përfshin të gjithë faktorët, nga debati grupit, tek debati individve, tek gjuha e trupit, tek komunikimi, kështu që ne kemi bërë më të mirë në këtë drejtim. Ishte deri diku e vështirë për shkak se niveli ishte shumë i mirë nga të dyja palët, kështu që t'ja kaloj fjalën kolegëve, kush do të... Faleminderit.
Jo, gjithë i përmblodhi shumë mirë gjithë diskutimin tonë. Ne në fakt patëm një diskutim të gjatë për të vendosur pikët për ju, si do të vlerësoni. Në pamje të madhe, vërtet ishte debat shumë i mirë, ashtu si tha dhe Xheti, përveç pjesës së dytë që po mos ishte ky problemi që nuk ju referua temës që angazhimi i të rinjve në politikë bërjen lokale është justifikuar, edhe debati dytë ishte tamam një debat që vlente ta vlerësoje si debati mirëfillt. Mirë po, ne kemi këto kriteret që ka formati dhe duhet të vlerësojmë si pas kriteretve të vendosur aty, nëse argumenti ishte mbi temën, nëse kishte rrjedh logjike, nëse kishte fakte, nëse kishte gjuhëtrupi, etike, të gjitha këto. Sidoqoftë, vërtet ishte debat shumë i bukur. Domethënë duke e krahasuar edhe me gjithë shkollat edhe si përfshihen, ishit fantastik vërtet. Suksese në vazhdim. Tani, peshën e pinë më lanë mua, si gjithmonë. Unë nuk dua që të pizmatoni, absolutisht, bët një debat vërtet të mirë. Pikat mbi i besoj se i vendosën kolegët, por unë dua mbi të gjitha të falenderoj zyshat që kanë punuar me ju dhe ju kanë mbështetur, se shoh një tifozli gjatë mbrapa brapa meje, ndje zyshat se, por që i falenderoj shumë. Në çdo qytet që unë kam mëshuar në faktin që duhet të punohet me të rinjt, i jep atyre një shtys, për më shumë, është një kurikul më shumë, dhe mbi të gjitha është një pun kolosale që ju prejtë për para. Shumë organizata do jenë të lumtur të kenë, si nga Bidoseko, si nga Hasan Tasini i Sarandës, që ju të jeni pjesë e organizatave rinore apo dhe organizatave që tashmo janë në Shqipëri, dhe më vjen mirë për këtë, sepse janë një ndim shumë e mirë për të rinjt, dhe mbi të gjitha është një formim shumë i mirë për ju. Unë ju falenderoj të gjithve që jeni pjesëmarrës sot, dhe duke mos ju lënë të prisni shumë, do t'ja pikët, dhe përsa i përket pikëve që ne menduam, kemi Hasan Tasini me 209 pikë dhe Bido Seiko me 215 pikë. Për këni ishte rezultatin, në gazë të kitë. Si kur se thane dhe juria, shumë rëndësishme që ti mëshojt temës përsa i përket tezës që ju duhet trajtoni. Në debatin e parë, personalisht u surprizova shumë dhe ja e bëra dhe të ditur, duke qenë se e shpreha mendimin tim fillimisht, por tek debati dytë çaluat sepse e humbët temën. Kur flasim për politikë bërje lokale, nuk flasim për fenomenin politik, apo për politikanët e mdhenjë që drejtojnë shtetin. Flasim se sa ju mund të ndikoni tek politikat që regulojnë sistemin lokal. Pra, sa mund të bëni ju, sikur se ju e dini, është duke u hartuar edhe drafti i strategjisë për rinin. Kjo ishte një, ndoshta një input që mund ta kishit përdorë, duke qenë se vajza thaj që merrte edhe pjesë në forumet rinore, jemi. Që është shumë e rëndësishme të jemi edhe aktual, por edhe të mbështetemi vërtet tek tema dhe jo të delirojmë në aspekte të tjera. Këto janë këshilla, normalisht ju shërbejnë juve për të përmirësuar dhe mos harroni dhe një gjë tjetër që keni avantazh. Në faqen tonë janë të gjitha videot e debateve. Çfarë do të thotë? Ju vërtet nuk i njihni të gjitha temat spontane, por këto tema kanë rënë. Dhe atje ku ka pasur rezultatet mira, ju mund të kishit marrë spunto për të qenë sot sa më aktual dhe më të drejt me temën që u trajtua. Prandaj neve i mëshojmë gjithmonë, na ndiqni në rrjetet sociale, jo sepse duam follower, nuk na interesojnë follower. Na intereson që ju të merrni shembujt mirë, sepse ka debate vërtet mirë dhe gara shumë e fortë në Tiranë. Në Tiranë flasë për të gjitha shkollat që do vinë në Tiranë. Fieri është po ashtu shumë i fort, Elbasani është po ashtu shumë i fort. Pra të përbash me shkollat të niveleve të larta është prestigj për ju, por është rëndësishme që të dini se ku përshkoni. Prandaj duhen marrë parasysh të gjitha situatet dhe të gjitha debatet. Prandaj ndiqini se ju bëjnë shumë mirë dhe mos harroni të punoni edhe në mënyrë autonome. Nuk është pun ajo që bëhet me paketat kërkimore, apo sot do mblidhemi se do bëjmë një debat shua dhe hajde mbaruam. Jo,
Kur harxhoni kohë duke parë videoklipe apo ku ta dijon se çfarë tjetër, ato gjërat që ndoshta nuk kanë shumë vlerë, harxhoni kohën duke parë një debat mirë në Read Debate. Ju ndihmon. Faleminderit, faleminderit zyshave që ishin sot me ne, faleminderit juris, faleminderit të dyja shkollave, ju uroj shumë suksese. E mos haroni, na ndiqni në readdebate.al. Faleminderit.